Dove ta media fjallë dhe mish, po do fta fakti që si do veprojmë që u bëta që objekt diskutimi, unë mendoj që sa tjetë e mundur, ne mund të qëndrojmë sot, se situata është e jashtëzakonshme, dhe ne kemi vite e vite që rimëtuz, ditë si kjo, as ka pra të ardhë njëherë. Kështu që unë mendoj që nëse duhet për të ndetur të rrimë, që ose pastaj lodhemi e rrëfër prapë një moment të dytë, po unë mendoj që sot duhet thëmë se njëra. Dhe desha të them që në këtë fjallë të vogële dhe të shkurtë që do mbaj, duhet trajtoj këto njëra. E para njërë, si e kuptoj unë se pse e mbledhur sot. E dyta, për parë se cila është rrjedha e asaj që na ka sjell sot, si pas mendimit tim. E treta, çfarë qëndrimi ka unë në raport me politikën që na parathuhet në raport me akademinë nga deklaratat e Zotit Kryeministër, Zotit Trump. Dhe poshtu, çfarë unë mendoj se mund të bëjmë. Këto janë çështjet që duhet të parashtojmë para kolegëve të nderuar, ku asnjëri për mua nuk është as molle kalur, as patate e kalur. Përse jemi mbledhur? Unë mendoj që nesër jemi mbledhur një ditë që është një ditë ndarëse. Mosë në mbledhjet tona që mund të vazhdojmë, ose do vazhdojmë, unë shpresoj të vazhdojmë, sepse eksistenca e akademisë është vënë në rrezik. Ndërprerja e fondeve në mënyrë të njëanshme, në kuptimin tim, e mbyll akademinë si një agjenci e pavarur në kontributin e saj për kërkimin shkencor. Ajo mund të bjetoj si emër, ajo mund të bjetoj duke u vendosur në një hierarki burokratike, jo në kuptim në keq fjalës, po në punësie, ajo mund të marrë forma më të ndryshme, por unë, po ju them në mënyrë të sinqertë, jam në këtë akademi për faktin se ajo përbën një agjenci të pavarur që krijon mundësinë që komuniteti shkencor i vendit të nxjerrë vlerat më të mira edhe më me përvojë për të kontribuar për shkencë. Përndryshe në një status në mbusia apo një hierarki zyrtare pa pavarësi, personalisht më duhet që emri më mbjetoj, por jo agjensia. Më duhet që sot të mështera për vetën tonë. Dhe unë e bëjnë gjithmonë dalimin këtu, midis njerëzve që janë një akademi dhe agjensis, akademis në vetë vete, institucionit në vetë vete. Edhe sikur, asë njëri nga ne, mos ishte idejnë për të qenë antar akademie, akademia s'ka pëse vjetë në dyshim. Nuk ka pëse vjetë në dyshim. E dyta, unë duket që disa fjallë në thënë të vërtetat të sy, edhe në qëse janë pak të dhimshme, apo lorë, si kurse mua më dhëmë dhe e që t'i thua, s'ka problem, unë të mirë kuptoj, e kuptoj se nuk vjetë nga në një motivim i keq, por që duhet thësë, e duhet ka përzyrë edhe ofeza, edhe qëndrimet, saktura, për hirtë një gjëjë tjetër që fundit, si shta dhe sekretari shkencor, është një tashkimi që ne kemi përgjegjësi ta ruajmë. Dhe në qoftë se ne nuk e ruajmë, ne do ngelemi një histori si ata të cilët nuk patën mundësinë që këtë të mirë ta transmetojnë e ta rigjenerojnë. Kjo është dita për mua sot. Dhe këtu më duket që ne duhet që të jemi në lartësinë e kësaj dite. Kalojmë në çështjen e dytë që ka të bëjë me mua personalisht. Unë duhet të
vetëm kur e di që në sidomos ka të bëjë me fund, po kam qenë kritik, po kam qenë edhe i bezdisur. Po mund të kemë dhënë edhe pamjen e një njeriu grinda vetë, po pamjen edhe një njeriu që nuk i pëlqen asgjë, po pamjen e të gjitha atyre që un kam dëgjuar, por nuk është kjo problemi, më intereson fakti. Dhe duhet të them që kërkoj ndjes shumë për ata që kanë drejtuar, thash edhe një herë dhe e them dhe e kam thënë publikisht që personalisht kam respektin më të madh. Por kam qenë qesuruar. Dhe për 5 vjet të shërbes kam thënë do vi një ditë që ne do na shëmbin nga jashtë këtë agjensi, sepse çdo agjensi që nuk reformohet nga brenda shëmbet nga jashtë. Kjo është një vërtetë historike që fatkeqësisht edhe ne nuk ndodhi. Mund të përsëritet edhe ka qenë gabuar edhe një herë. Por s'ka pasur asnjë ambicie personale dhe as kam. Për vitet e radhë kam folur vetëm në akademi dhe askund tjetër. Derisa në moment kam deklaruar që shiko, ka arritur një pikë që nuk mbahet më kjo gjë. Kam qenë kundër që zgjedhja e antarëve të rinë të akademisë të mos përbonte një festë dhe një, në kuptimin e mirë të fjalës, një ditë të shënuar për shkencën shqiptare, ku të paraqiteshin rezultatet, ku të bëheshin debate, ku të thërëshin shkencëtarë nga gjitha fushat për debatuar. Kam qenë kundër mënyrës së propozimit fushave, si një riprodhim dhe shkencë një riprodhim i interesave njerëzore dhe i fushave. Kam qenë kundër që ne që punojmë në institucionet të shkencore të raportojmë dhe njerë në akademi ato që kemi raportuar, sepse ka bërë situatë vështirë. Kam qenë kundër që të mos bëhen politika prioritare në kërkimin shkencor, në katër vjet të mos vendoset prioritetet në kërkimin shkencor. Kam qenë kundër që të matet thjesht puna personale e dikujt që e bën si shta, apo bënë bën një artikull, bën një libër që mund të jetë shumë i mirë, por nuk inkuadrohet, nuk ka lidhje me funksionimin e institucionit, dhe institucioni dhe profesorët dhe puna shkencore personale janë gjëra të ndryshme, që lidhen por që nuk janë njëjtë gjë. Kam qenë i shqetësuar për jetën e madhe shkencore të akademisë. Kam qenë i shqetësuar që edhe informacionet nuk qarkullonin në tërë komunitetin shkencor, që ne nuk kemi ditur që të rezultojmë në komunitetin shkencor. Universitarë e mëtundim. Kam qenë i shqetësuar që matja e kërkimi shkencore është bërë në forma raportimi, ku ke botuar si ke botuar, dhe jo në forma të tjera që e kërkon administrimi i sotë në shkencës. Kam konstatuar që impakti ynë mbi zhvillimin shoqëror edhe nxjerrja e atyre që konsiderohen rekomandime ka qenë në jo nivelin që duhet, revistat në nivelin jo që duhet. Dhe për ta mbyllur këtë gjë, thashë dhe njerë, vite e vite me radhë kam thënë, jo për të thënë që unë kam bërë parashikusin, dhe nuk besoj që Zoti Rama, apo qeveria e sotme, ka pritur kritikën time që të ndërtoj një politikë kundra akademisë. Dhe në qëtë si shumë, si shdo të apodohi, atër unë pëthemë, unë jam krejtësisht kundër, si kurse e kam deklaruar që në momentin e parë, që reformimi i akademisë të lidhet me shkurtimin apo heqjen e fondeve apo me mbylljen e akademisë. E kam deklaruar plotësisht këtë gjë. Por unë nuk besoj që politika ngrihet në këtë mënyrë dhe kam prova për këtë. Prova janë ato që unë i kam thënë Zotit Korkutit, kryetarit tonë, babas dhe kam të shkrimtarë këtu. I kam thënë që po bëjmë një politikë të gabuar që shkon në komision pa mbledhur asamblen, pa marrë mendime të asamblez dhe vetë kam thënë që unë në komision nuk shkoj. Pse? Sepse nuk kam një pozicion të qartë në akademia, nuk përfaqësoj dot të gjitha alternativat që akademikët më japin për strukturimin e saj. Dhe ne para disa muajsh këtu zonja Dado edhe kolegët e seksionit të analogjisë janë dëshmitarë, në kanë ardhur
nga i komision të fije flet ku propozimet ishin të turshme, ishin staliniste, sepse Erbilin ishin sovjetike dhe i kemi kritikuar si sovjetike. Pse? Sepse Erbilin Akademinë e Shkencave në një pozicion të turshëm. Dhe ku kemi reaguar, na ka thënë, mos i merrni se nuk janë, të këto ishin disa fletë që u gjetën aty dhe ishin pa vlerë. Tani, përsa i përket çështjes së tretë, deklaratave që Zoti Kryeministër ka bërë, është drejt atij, por edhe ne përfaqësojmë një agjenci shumë të rëndësishme. Akademia e Shkencave është një institucion shumë i rëndësishëm. I vendit, si ndime, sikurse edhe ju, një përgjegjësi shumë të madhe. Them që deklarimi paraprakë, po që në kamë nga medi, e mira dy ishte në atë intervjuar zyrtar. Dhe i komunikim dhe të bërë zyrtarisht, si individi me klirë të klasën qëfar mendoj, por dhe të vindë të zyrtarisht, se do të ndërpjete fundet, pra nuk do të pashimoj fundet, është i paraprakë me mbylljen e kësaj agjencie të paparur në vete që autonome, që është agjencia jonë, është akademia që ne mbushim rrallë të saj sot, po jo nesë, sëpse do vinë njërës të tjerë, sigurisht. Por, veç kësaj, duhet të them që unë jemi shokuar e tronditur nga mënyra si është përshëtuar. Për çfarë arsye? Jo për arsye të metaforave, sepse loja metaforave të fut në një debat retorik që nuk është gjithmonë debatirare. U po i lë metaforat, nuk më interesojnë fjalët e metaforat. Le të quajnë stalinist, marinar, origumas, të gjitha gjërat nuk ka problem. Mua personalisht, asë gjithë dhe s'pësëm se këtë bëjmë përshtypje, se se cili dignitet e ka në vetën e vetë. Akademia e Shkencave është një institucion i mbështetur në ligj dhe ka një ligj për të. Nuk mundet që nga një anë të ekzistojë ligji, nga anë tjetër kësaj agjencie të mbështetur në ligj të ndërpritet apo të vendoset të ndërpritet fondet me propozimin e qeverisë. Nuk është kjo procedurë. Në qoftë se, dhe këtu unë jam dakord me zotin Kastrati, i cili thotë në qoftë se ligjvonësi në momentin e caktuar do marrë parasysh se duhet një ligj i ri për kërkimin shkencor dhe anulon ligjin e parë dhe vendos ligj të dytë, dhe këtë agjenci që është Akademia e Shkencave nuk i gjen vend në këtë strukturim të ri, po sigurisht do mbaroj gjithçka. Sigurisht është ligjvonësi që do vendosë në një mënyrë tjetër se vullnetin sovran e ka ai, por që nga një anë të ekzistojë ligji, të ekzistojë statusi ynë ligjor si agjenci dhe nga anë tjetër të ndërprerë frontet, kjo është e pa drejtë, e pa saktë, e pa pranueshme dhe shumë e gabuar. Kjo është e parë. E dyta, ne jemi në një proces reformimi që vetë qeveria ka kaftuar. Dhe me sa timon, as kryesia akademisë, as seksionet, as kryesia antarë, nuk kemi refuzuar të bashkëpunojmë. Sigurisht, ne i kemi mendimet e ndryshme në njëri tjetrit, në bazë ka njëherë të diversifikuara shumë rëndë. Po kjo s'ka ndonjë problem, shkeqe ka. Unë problemin me kryesinë dhe me kryetarin, më zdo të flasë me, sepse nuk është i pranishëm, me kryesinë, po të themë në përgjithësi, dhe me komitetin dhe ekzekutiv, është problemi im është se duhet i paraqitë se të gjitha alternativat që dinë me këtu në atë komision. Shumë paraqitën, i ku kjo. Por, problemi është që ne si akademie kemi pranuar procesin e reformimit. Kush një proces reformimit? Ka dalë një propozim? Nuk ka dalë asnjë propozim. Çfarë ka bërë ministria? Deri tani nuk kemi një rezultat. Si është e mundur që një agjenci që ka pranuar procesin e reformimit, mirë a keqë ashtu me diversitetin e vetë dhe përmoa kjo është një e mirë sësa një e keqë, ti ndërprit e fondet, atyre proceset do ndërprit e fondet akademisë, ti ndërprit e dhe institutit të fizikës përthonore, ti ndërprit e qëndrave të tjera, edhe
edhe akademisa banologjisë tornera, edhe të gjitha që dorinë këto procese reformimi. Pse u gjet akademia shkencave tim të pritet kjo, kur jemi në proces reformimi, pse paraqitohen rezultatet e procesit të reformimit të kërkimit shkencor? Kjo është pa drejtë. Kjo është pa drejtë se pa banush. E pa banush me juridikisht, moralisht, administrativisht, shkencërisht. E treta, zotrinë dhe zonja këtu, duke përfshirë dhe mua, janë akademik. Dhe duke qenë akademik, ata në honorarë të tyre modest, me që se po flasim për financët, sepse e thash dhe njëherë, nuk janë këtu për financët, nuk janë këtu për honorarë e tim, dhe asë njëri nga ju nuk është këtu për honorarë e vetë, nuk është për patronorat të mirë, si që thamë, me të drejtë nga kolegë. Por, ama, ne panojmë që ka shtes pagë për profesore, ka shtes pagë për profesore në asociuar, si mundet që atyre që janë konsideruar si mësëse medita, sepse të blersojmë ka shumë vetën tonë, po të pak të njerëzit më me përvojë në fushën e shkencave, në i moment të saktuar, që thua që asa të përvojë nuk për përvojë, mi që pas një gjojë, si është mundu që profesore në asociuar, doktori, doktorat, kanë elementet për katës, jo, nuk bëshë, nuk bëshë. Se fundi-fundi qëfar kemi bërë? Ne kemi bërë atë që këto marat që ne jetër për këtë titull akademik të nëruar, e kemi marë edhe si një angazhim nga institucioni për punë, për bërë një punë shtesë. Nuk është një gjore. Dhe unë mendojë që ne dhe të mbetemi këtu dhe ta argumentojmë drejtë të gjërë. E katërë dhe fundin, e katërë dhe fundin, unë mendojë se të njësësh nga gjykimet për ne, duke i marrë ato dhe duke i pranuar si të vërteta, pra që ne nuk jemi në gjëndje do të mbajmë flamurin e shkencës shqiptare, ka mënyrën për të përthënë, do të rifusë edhe njëherë në lojë kriterë, do të hapë dyert edhe njëherë për të rinë që vinë, për figura më të përsosura, do të rishikoj edhe njëherë në mënyrën se si këta njërës, këtë personet funksionon atje, po shka një dhe në agjensin. Nuk është argumenti që ka të bëjme personetet i cili mund të infektoj agjensin. Nga pikami logike, mbarova dhe me këtë pjesë për arritik fundin. Pra, unë mendoj që këto katër argumenta, o kolegët në të këndë tjera, këto katër argumenta, nuk janë asë politikë, si janë asë subjektive, si janë asë opinione, janë të mbështetura në formalitetin ligjor të argumentit. Unë mendoj që ne këto dy të zhvillojmë. Sepse për ne këto dy që ne sot nuk mund kemi kakofoni. Ne nuk mundet të që ti këthejmë historive tona të vjetra. Ne do të themi që në diversitetin e pikpamjeve tona, ne jemi këta që jemi dhe kjo është njëra e mire funksionimit. Dhe kundërta është staliniste. Kërkesa për unifikuar, kërkesa për qetësuar, kërkesa për mbyllur zërat e njerëzve që flasin kështu apo ashtu. Sigurisht, këtu kërkoj ndjesë për Sorbodale dhe njëherë, unë kam qenë kundër për zhdukur zgjedhjeve, ashtu si që po. Me mendimin tim, mund ta kemë gabim, mund ta kemë mirë, për mendimin tim, unë vonuam në proces. Në vend të hapnim një proces ku zgjedhjet të ishin mbi bazën e një projekti rinovues të fuqishëm, unë mendoj që nuk do të kjo. Nuk ju vë faj personalisht, kërkoj ndjesë që kam qenë kritik, por personalisht jam i atij mendimi dhe me gjithë respektin personal që kam për ju, ka përzej çdo gjë tjetër që në natë si për ose në komunikimin ndodhin gjëra edhe situata është që ne kemi mbarë pak të pak, mund të reagonim pak më mirë dhe duhet që ne të shkonim në drejtim të ministrisë, të kryeministrisë dhe të thoshim, pikpamjet janë tona të këto, ne duhet të bëjmë këtë gjë dhe të vazhdojmë. Tani, po tjetë puna për metaforë, për sovjetik, unë mendoj se propozimet që na erdhën nga ministria dhe komisioni ishin tërësisht sovjetike, tërësisht staliniste, të cilën e vinin akademinë e shkencave si një drejtori në Ministrinë e Arsimit edhe
zyrë ku do të drejtohet shkenca, kjo s'ka nevojë për akademinë, kjo është drejtori e hetimit shkencor ministri edhe baron fon. E dyta, ka akademinë tjera. Mua më duket se është një lojë me një lojë semantike, homonimie, ku me qënë se në një OIF quhet akademi, edhe kjo quhet akademi, e po s'kemi këto, kemi këto tjera. Jo, duka të bëj me një çështje themelore, cilë çështje themelore. Ne, duke barazuar të akademi me OIF, ne marim vendimin që asnjë institucion i pavarur, si që është Akademia e Shkencave, të mos ketë status ligjor dhe të njihet si agjenci publike, pjesë përbërëse e institucioneve publike të shtetit shqiptar. Ky është një dallim i madh. Ky nuk zëvendësohet me asnjë milion akademi OIF. Absolutisht. Edhe termi që ka Akademia e Shkencave Arkeologjike, ta ketë të gëzuar e ka të merituar, s'ka lidhje me Akademinë e Shkencave. Është që është një emri dhe shkemi se ju një fare debatit që pëse e ka në tema. E ka në takëzojnë për qërinë, por s'ka lidhje me këta akademi. Kjo akademi është një komunitet shkencor që nxjerr një përfaqësi si që i ne, për të qenë të pavarur dhe për të siguruar një pavarësi të mendimit shkencor dhe një gjykim shkencor mbi zhvillimet Shqipërisë. Në qoftë se kjo hiqet, nuk ka zëvendësim kjo gjë. Mund të zëvendësohemi ne, po jo kjo. Për sa i përket para akademive të tjera. Këtu të shi, unë duhet them që unë nuk besoj dhe këtu kërkoj ndjesë pra, unë nuk besoj se jemi në rrugë të drejtë duke kërkuar që Akademia e Shkencave të marrë në sjellje institutet të tjera sepse është e paraqëzueshme. Unë nuk e kam thënë asnjëherë këtë argument, sepse kam dashur të respektoj kolegët dhe janë gjëra që thuhet. 80-85% jone janë pension. Nuk mund të jenë ata drejtues në akademitë e institucioneve. Nuk mund të jenë. Mund të jenë në qoftë se janë forumi i mençurisë shqiptare dhe të funksionojë si forumi i mençurisë shqiptare. Kështu mund të funksionojë pavarësisht mosh. Por për mua që ne si forum të drejtojmë institutet, kur institutet kanë pavarësi me ligj, kur s'ka arsye që ata të panojnë një mbi strukturë tjetër, ku veç senatet e tyre, këshillat e tyre na pranojnë dhe ne, që ne jemi në pension, jemi larg tyre të na pranojnë ne si drejtues, s'ka arsye. Kjo është e humbur kjo betejë. Përse ishte tjetër periudha e 40 vjetë dhe 50 vjetë të tjera, tjetër kontekst ideologjik, tjetër kontekst historik, tjetër kontekst politik e kështu me radhë. Sot jemi një situatë tjetër. Por ne kemi mundësi të dha dhe ky është mendimi im, unë e kam shtërë e dha të paraqes pra, mund të kemi gabim. Ma në zonë i s'ka problem. Por rruga për të marrë në sjetu ne institucionet kërkimore, shkencore, është e pamundur. Është e pamundur. Është e pamundur si gjysë në akademisë, shto të thotë për shkencët e patologjike? Qëfar të zotë? Shfarë të thëmë kjusë ma tjetër për shkencët geologike, fizike, matematike, shfarë të dhëzim? Qarë të bëndë? Apo më të ndërdoj politika, po politika të mund t'i përpunojmë duke i kërkuar qeverisë, ne t'kemi status si zë forum i njerëzve më me përpoj të shkencës shqiptare për të bërë, qarë të bërë? Për të bërë oponenzën e strategjive të tyre instituteve, për të qënë në vlerësimin e punës shkencore të tyre instituteve, dhe për të bërë një punë që të napakuet, kemi mundësirat e tjera, pa i pasur, në barovat, kemi mundësirat tjera. Ky është mendimi im, mbani si doni, po unë kam për detyrë të them, mbas 5 vjetëve që s'ka mundur t'jo them, që drejtimi parë në nga qënë në UNER, ka mundësi vetëm këj dyti. Bëni si doni, unë ka që kam. E fundin, qëfar dhe të bëjtë? Për mua, një, takim me Zotin Rama, kërkim takim me Zotin Rama, si që nga ka thirur të gjithë dhe i kemi vajtur për ta respektuar, ta shki i kërkojmë ne të shkojmë atje. Nëse Zotin Rama nuk pranon të viktu, ne të shkojmë të i kërkojmë takim të gjithë, të shkjemi atje të gjithë, të themi Zotin Kërnisër me respekt
ndaj shtetit, ndaj personit, ndaj funksionit, ke i ardhur të shqetësuar për të gjë. Duhet ballafaqimi direkt. Ska pse shkemi nisi, ska pse shkemi përvesi. O, taftojmë du, publikisht, o, të vetëftoni atje, publikisht. Në qëfë se ka ardhur koha, ku qeveria drejton me popullin, ose mos drejtojmë akademikë, kush do me lider? Unë jam gati të shkoj dhe paftes. E tu pesë atje, të them ka ardhur takimi. E parë. E dyta, këtu duhet bëhet një grup krizë komunikimi. Ne jemi krizë komunikimi. Një grup që duhet funksionoj në çdo sekond. Dhe ardhja e kolegëve edhe e punonjësve është që ata s'kanë sepse merren me gjëra tjera. Tani është puna këtu. Ka nevojë, për çfarë ka nevojë? Ka nevojë për të bërë organizime për të shpërndar fesa, për të shpërndar materiale, për ka nevojë për një grup krizë, për ndryshe nuk bëhet. E treta, unë mendoj që duhet drejtuar letra si shtatë edhe Apolloni, do të paqen, por edhe diplomatëve, trupi diplomatik këtu, akademive si mundra, dhe urgent, ne duhet të pregatisin strategjin brenda 3 ditëve të një konference shtypi me gazetarë. Unë e gjykoj që ju bëtë shumë njërë që sot e bëtë mbyllur, por duhet bërë një konferenc shtypi me gazetarë, unë gjithë brava 3 ditëve. Dhe unë mendoj që gradualisht këtë javë ne ta mbushim me evente, ndoshta edhe duke planifikuar intervista të secilit nga ne në media, që kanë një reputacion, secili nga ne kanë një reputacion të madh, edhe në këtë mënyrë ne përgjigjemi. Unë mendoj që duhet thirrur në këtë konferencë shtypi, ose duhet ftuar të gjitha grupet parlamentare që përfaqësohen në Komisionin e Edukimit, Arsimit dhe Shkencës. Unë mendoj që duhet thirrur dhe duhet bërë një letër atyre në mënyrë urgjente për krizën në cilën është futur institucion. Ju falenderoj, kërkoj ndjesë për të mbrojtur.